E keni rrit për 300% koston e energjisë eksportuesve. Nuk kemi bo asnjë ndryshim të politikave strukturore sa i përket liberalizimit të tregut të energjisë. Ju e keni përkeqësu situatën. Kolegu po flet këtu sikur mos me pas qenë pushtet asnjëherë. Keni pas 6 vite kohë edhe për me rrit performancën e investimeve kapitale edhe me mbështet eksportin. Çka ka ndodhur? Është qeveria me performancën më të ulët që ka pas ndonjëherë Kosova, të investimet kapitale, ndërsa për eksportues, ju jeni qeveria që e keni rrit për 300% koston e energjisë eksportuesve. E keni humb konkurrueshmërinë e prodhuesve tanë në treg, jeni të shty prodhuesit tanë që atë pak që i kemi, me zvoglu prodhimin se nuk po mujnë me qenë konkurrent në treg, ju flisni këtu për rritje të konkurrueshmërisë e të produktivitetit. Qasja juaj ndaj sektorit privat ka qenë armiqësore që nga dita e parë. Koha. Dhe ajo është materializu me veprimet që i keni marrë. Koha. Sa i përket eksportit, jeta më lejo t'ju informoj që ne kemi gjetë Kosovën me 450 milionë euro eksporte, tash ato kanë arrit në 1 miliard euro eksporte. Sa i përket çështjes së Bankës Zhvillimore me Bankën Botërore është zhvillu koncepti dhe është pranu dhe është në jetësim e sipër, në ndërkohë sa i përket çështjes së energjisë, ta keni Koha, parasysh- më fal, s'mujm krejt me 30 sekonda. Armend, ta jap fjalën. Është me rëndësi të lutem. Po po krejt o me Ne rëndësi. Nuk kemi bo asnjë ndryshim të politikave strukturore sa i përket liberalizimit të tregut të energjisë. Atë vendim e ka Arben marrë Mustafa. PDK-ja me LDK në vitin 2016, Koha afati ka e qenë ju. në vitin 2021, ne e kemi shty atë afat Koha deri në e momentin kur Arbenit. Ishte e pamundur Arben. që të lëvizën afat. Ju, ju zotni, e keni gjetë Kosovën me deficit tregtar 3 miliard euro, sot Kosova i ka 5 miliard euro deficit tregtar. Gjatë kohës ju paraja e qytetarëve të Kosovës po shkon jashtë vendit, edhe diferenca mes parasë që po shkon atë që po bjen, u rrit shumë. Ju jeni të nxjerr paranë e qytetarëve të Kosovës jashtë vendit. Mbulueshmërinë e eksportit me import e ki 12.9% si vjet. Kështu që ju eksportin e keni degradu edhe më keq se sa pozicioni i disfavorshëm që ka qenë. Ju e keni përkeqësu situatën e tregtisë së jashtme. Ju nuk keni komuniku asnjëherë me prodhuesit Arben. tanë për nevojat e tyre.